tutë gruja se gala unë mjërë. Mas ja, bre shumë gaz, thash, hajde graj vetë pa gaz, ty betë pa shumë në vend. Tu qyraj, dhijin se ka, dhija ka mirë nalë. A, po vishin tha këta burrat me neve? Tha pu, ja, tha kur gjë, hej. Ma ka laj rinë para pushke se para kamere. E cili t'i ka thonë gruja, ja mu, ja motorin. Wow, me përë. Wow. Alo. Edhe 100 vjetë me najë që tu se kisha gjithë. Ajo është nervozë.